Fani nashta veç është nej... Hajt për kalëzoj, është një historie shumë fani që... Mas një kohë që më njëftu me artën pak e sen, edhe tash... E se i dashë, diqka... veç me artën e kohë fani. Grejt një kohë me artën. është të vërtit. O ka një histori është se unë kom linë në Gjermania dhe jëmë rritë atje dhe ka klasa 4 që shtu diçka dhe më ndihim i këthy edhe ra fjallat diçka për alfabet. Alfabet Shqip edhe arta diçka tha o është si mas me ditë alfabetin Shqip diqysh, abedin edhe tash diqysh unë ala me noa tash e ja, di alfabetin Shqip as e di edhe veç më kujtu që unë se di alfabetin Shqip anglisht po është, gjermanisht po po me që adin në klas 4 atje kër jëmë këthy këtu se ka përmen në kërkosh ma dhe komet unë në fakultet njëri viti 2 dhe shka alfabetin se di shala tash dhe qysh i ka të artë dhe qysh alfabetin arta e... që është dhe i përshme ahot unë artë nuk i di alfabetin, për që apo më dhënë, asë më dhënë, alo, edhe dikur, për një nga dha, apo do me ta mësu, edhe Janisa para me ndoje në fakultet vit dytë, Janisa me mësu alfabetin Shqip, edhe diqysh, pe kalëzoj tash se tash e di që e kuptohet, edhe Janisa, po së më hike në kry, Shqip, se diqysh gjithë më nukon... Kondë shkronja ma shumë, pak. Po, edhe do njëja, do që si sanë, edhe tash, diqysh gjithë nukon për shamëll A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, edhe nukon konga njëjt, ose gjermanisht A, B, C, D, E, F, G, konga njëjt. Po, edhe nuk e hike në kry, aman, aman. Pa di hova, jo, jo, aman, për me mhin kry diqysh alfabetit që a bona dhe ashtë ati shkaune për bëj kongën tem edhe ku mboni kongën me alfabet që rëngojë që të më që të më që të më që të më dhe që a ku mboj ja ku mnisë se për shamull a b c c d d i f vazhdojnë dhe që a ku mboj një atje dhe për shamull a ku mboj a b c c d d i f g g h i e k l l m n një u p q r r s sh t th a b c c d d i f g g h i e k l l m n një u p q r r s sh t th Uve të gjë, yzë gjë, uve të gjë, yzë gjë, uve të gjë, yzë gjë. Edhe ma shkut, që shtu dhe mësoh alfabetin Shqipë. Në këtë verzion e kësha praktiku, dhe me thonë prej tash. Po, boli, në shumaj bukur. Në kanë krejt ata që e shojnë zote. E shojnë zote. Ka shumë dramatik e mësojnë. Ashtu kështu aj mesi alfabetit, që një akur nuk e dinë. E mesi alfabetit, a bët... Në dhe vërë dhe zhë. Në mesi gjithë ma shpejt. Unë në ngesë që gjithë mund të uve të gjë yzë zhë. Po? Për shamull, obet se që dhe dhe FGJ i e këtë që ta shduna me dhoke. Më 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 më. Obet që rrësë shë të thë, ha, ta shka. Uve të gjë yzë zhë. A të dhe, e ta një mas në me kongë e lëtë. Me në citi e pas gëmsu alfabetin. Ska li. Bravo. Dhe me dhe pëmdhime dhe atë feste në abetore. Nisha. Ska festusht si. Unë me dy alfabeta. Me dy diploma. Me dy alfabeta, unë isha analfabet. Po, plus e din edhe anglisht. Edhe anglisht.